Jam 17 vjeç, e vetë mja gjatë që dëshiraj të thot është t'i baj prindrit krenar, edhe kam frikë mos dështaj. Shiloj që t'jesh, se pyet se si janë është vajzë, t'jesh e kujdesh me qka kupton me fjallën t'i baj krenar. Me qka do në mi bo krenar, qka ke vendos ti si qëllim për mi bo ata krenar. Nëse ke vendos do një gjithë të dunjas me bo pare, me bo famë, me bo amër, atër këto nuk janë krenaria vërtetë. Krenaria vërtet është besimin Allahun Gjeleshanu, në shtrimin ndaj Zotit. Është, nëse dënë me i bo krenar për indrit atërë, fale namazin, këthau të Allahu me i badete, mësarë dhe Zotit. Pastaj, prej pikave, më të rëndësishme më kryesore, është me mësu Koranin për mesh. Kundit kiametit, prindrit ati fëmije që është hafëz, kanë me, Allah ka me jo vendos, kanë i kuror në kokën e tyre, kuror të mbretërisë, për shkak se fëmia ka mësuar Kur'anin për mesh. Po ashtu le të shkojnë në qiell emrët dhe i prindërve tu me ibadetet tua. Pra bëj prindërit fillimisht krenar me ibadete me adhurim, pastaj vjen në radhë të dytë me gjërat të dunjas. Kam frikë mos dështoj. Nëse kjo frikë të shtyn të motivon për mu bëm më mirë akoma, është frikë e mirë. Nëse bëhet sebeb për me ta hub motivin, me të friksu, domethënë me atëherë kjo është e keqe, largoje këtë, dhe ma shumë mshtetjet Allah, normal edhe ma shumë djerës edhe angazhim. Allah të bëftë krenarë në dunia dhe në ahiret. Amin.